Por Pietri u qua në kam bashkë me të 11-të, e ngriti zërin e ti dhe u foli atyre. O bura Judejnë dhe të gjithë sabanoni në Jeruzalem, merri njoftim për këtë dhe u vini veshin fjaleve të mia. Këta nuk janë të degu si që po mendoni ju, sepse është vetëm ora e tretë ditës, por kjo është ajo që ishte thënë për mjet profetit Joel. Dhe në ditët e fundit, do të ndodhë, thot Perëndia, që unë do të përhap nga fryma imi çdo mish, dhe bi tuaj e bia tuaja do të profetizojnë, të rinj tuaj do të shojnë vegime, dhe të moshuarit tuaj do të shojnë ëndra. Në ato ditë, do të përhap nga fryma imi shërbëtorët e mi dhe mbi shërbëtorët e mia, dhe do të profetizojnë. Do të bëjmë mrekulli lartë në qiell dhe shenja poshtë mbi tokë, gjak, zjar e avull tymi. Dielli do të kthehet në errësirë dhe hëna në gjak, para se të vijë dita e madhe dhe e shquar e Zotit. Dhe do të ndohë që kushdo që të thëras emrin e Zotit, do të shpëtohet. Mbretëria e qiellit ngjan pranë Zotit shtëpie, që doli herët në mëngjes për të pajtuar me mënditje punëtor për vreshtin e vetë. Baserana u i dimë punëtorët për një denar në ditë. I dërgoj në vreshtin e vetë, pasaj doli rreth orës së tretë, dhe pa të tjerë që rinin në shesh të papunë, dhe u tha atyre shkoni dhe ju në vresht, edhe unë do të japë sa është e drejtë. Dhe ata shkuan, doli përsëri rreth orës së gjashtë, dhe orës së nëndë dhe bëri po ashtu. Por kur doli rreth orës së 11, gjeti të tjerë që rinin kotë dhe tha, përse rini gjithë ditën këtu, kotë? Ata i thanë, sepse askush nuk na ka marrë me mëditje. Ajo tha atyre, shkoni dhe ju në vreshtë dhe do të merrni sa është drejtë. Por kur erdhi mbrëmja, i Zoti vreshtit i tha kujdestarit të vetë, thiri punëtorët dhe jepu më ditin e tyre, duke filluar me ata të fundit e deri te të parët. Kështu, të fundit do të jenë të parët dhe të parët të fundit, sepse shumë janë të thirur, por pak janë të zgjedhur. Motër dhe vëlla, ishte ora e tretë e ditës, kur të gjithë dishepujt e Krishtit, së bashku me të pranishmit, umbushën plot me frymën e shenjtë, ndërsa u realizua profecia që kishte shprehur profeti Joel, që në fundin e ditëve, Perëndia do të derte frymën e ti, mi të gjithë bi dhe bijat, shërbëtorët e shërbëtorët e ti. Dhe kjo ishte ora e tretë. Dhe që nga jo ko, i Zoti shtëpis ka dalë përsëri për të marë dhe për të çuar në vreshtin e ti, dhe ka kaluar ora e gjashtë, ka kaluar ora e nëndë, dhe Zoti doli dhe orën e 11, por më pas, në orën e 12, që është ora e fundit, ai nuk doli më, sepse ora e 12, që është ora e fundit e ditës, është ora e llogarive. Dhe ajo orë, ora e 12, po troket. Dhe ajo orë, që është ora e fundit e ditës, është ora e llogarive. Është ora e sapeve. Dhe ajo orë është ora e fundit e ditës, dhe është ora e ardhjes së birit të njeriut në lavdinë e tij. Amen.